Mbrëm në ora 21:40 minuta, 47 vjeçari së kënga Tetova ka denoncuar së rreth orës 14. Djali i mitur ka qenë maltretuar fizikisht nga personi RH me çraste ka mbyllur në njërën nga dhomat në shtëpinë e tij, duke e fajsuar se paraprakisht i mituri ja ka vjedhur receiverin. I denoncuari RH shprivuar nga liria dhe mbajtur në stacionin policor në Tetov për zbardhjen dhe dokumentimin e plot të rastit. Mbrëm rreth orës 23:40 minuta, 28 vjeçari e jën nga fshati Kamjan ka denoncuar se rreth orës 20:30 minuta në një objekt hotelerik në rrugën e Ilindenit në Tetov, në të cilin ka qëndruar bashkë me dy shokët e tij, ka qenë i sulmuar fizikisht nga një person nga Tetova. Merren masat për zbardhjen dhe dokumentimin e plot të rastit. Dje në ora 7:45 minuta, 24 vjeçaria nga Gostivari ka denoncuar se ish bashkëshorti i saj, 26 vjeçar, me të cilin nuk kanë qenë të korrëzuar, në disa raste ka sulmuar dhe maltretuar fizikisht dhe ka kërcënuar me jetë. I denoncuari rreth orës 9:20 minuta vetë shparaqitur në stacionin policor në Gostivar dhe punohet në zbardhjen e plot të rastit. Dje rreth orës 18:30 minuta janë privuar nga liria personat AL 44 vjeç, MB 19 vjeç, 44 vjeçaria AH dhe 22 vjeçaria KB, të gjithë nga Shkupi, dhe 52 vjeçari SM nga Llakavice Gostivarit. Për shkak të dyshimit se kanë qenë të involvuar në vepër penale dhunë e cila ka ndodhur rreth orës 14 në rrugën regionale për në Mavrov. Kjo dhunë ka ndodhur si pasojë një aksidenti trafiku në të cilën janë aksidentuar tre vetura, edhe atë vetura Passat me targa të Shkupit, të cilën e ka drejtuar 44 vjeçari AL nga Shkupi, vetura Mitsubishi me targa të Gostivarit, e drejtuar nga 26 vjeçari IB nga Gostivari dhe vetura Mitsubishi Pajero, gjithashtu me targa të Gostivarit, të cilën e ka drejtuar 26 vjeçari BM nga Gostivari. Merren masat për zbardhjen e plot të rastit. Dje në ora 10:20 minuta në bulevardin i Lindenit në Tetov, vetura Mercedes me targa të Tetovës, të cilën e ka drejtuar 18 vjeçari UM nga fshati të Arce Tetovës, ka humbur kontrollin ndaj veturës dhe ka devijuar nga rruga, ku është përplasur për shtyllën elektrike prej betoni dhe disa fidane dekorative. I njëjti ka qenë vetëm në vetur dhe ka psuar lëndime trupore, me çrast është dërguar në spitalin klinik të Tetovës për t'i ofruar ndihmë mjekësore. Inspektimin e ka kryer ekipi nga sektori për punë të brendshme në Tetov. Sot në ora 6:50 minuta në sektorin për punë të brendshme në Tetov është denoncuar se në autostradën Gostivar-Tetov, në përsi të kyqjes së Zhirovianit, gjatë lëvizjes së vetvetiu në pjesën e motorit, është përhapur zjarri në mjetin ngarkues Volvo me targë të Orit, të cilën e ka drejtuar 43 vjeçari TN nga fshati Leskovec i Orit, i shoqëruar nga një person nga Kërçova. Zjarri së pari është përhapur në pjesën e përparme të kabinës, duke u përhapur në tër kabinën dhe më pas ka vazhduar edhe tek një pjesë e rimorkios. Personat e lënduar nuk ka kurse me intervenim të njësiteve zjarfiksve të Tetovës dhe Gostivarit. Zjarri është lokalizuar në tërsi. Inspektimin e ka kryer ekipi nga sektori për punë të brendshme në Tetov.